Mirëmëngjes, mirë se rikthyet në program. Kemi nisur ABC-n e mëngjesit dhe do të nisim dhe me intervistën e parë për ditën e sotme. Do të lidhemi nga Kosova me Astrid Krasnishin dhe Fadil Sahitin, të cilët janë alpinist dhe i kanë bërë Shqipërisë në ditën e pavarësisë një nga dhuratat më të bukura që mund t'i bësh, më simbolike. Kanë valvitur flamurin shqiptar në 2561 metra lartësi në majën e Bistrës në Maqedoni dhe në temperaturë minus 10 gradë. Sacrific për kombin. Wow. Por ka dalë gjë shumë e bukur. Me siguri gjithë do të ketë qenë gjë. Shumë ftohtë. Je dhe bjeshkatarët e Kosovës, nuk është se. Jam mësuar me të tilla sfida, aq më tepër kur është për një shkak kaq të bukur, ka një simbolik kaq të bukur. Astrid e Fadil, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim. Kemi vetëm zotin Fadil për momentin. Okej. Më tregu pak, ju, kush, kujt ishte ideja që ju të bënit këtë lloj dhurate në ditën e pavarësisë së Shqipërisë? Po, një korrigjim të vogël, faktikisht ne e kemi bërë edhe për Shqipërinë edhe për Kosovën këtë ngjitje. Patjetër. Po, pa diskutim. Është dita flamurit për neve, ndërkaq për juve atje është dita pavarësisë dhe ne e konsiderojmë fest kombëtare. Tani, tek pyetja juaj, ne jemi një grup i vogël, jemi një grup shokësh prej 3 personash, në gjati unë dhe Astriti, edhe zakonisht në gjitimi në shumicën e majave në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe dje ishte ideja që të shkojmë në një maje në Shqipëri, mirë po përshka që objektive nuk kemi mundur që të shkojmë atje, ndërka që zgjodhëm këtë maje në Bistrës. Ishte vërtet sfidë, sepse ishte mjaft ftoft, kishte... Edhe mjegull edhe erë. Edhe mjegull edhe erë, mirë po, knaqësia ishte shumë e madhe se sa sakrifica që bëmë. Pa diskutim. Tani, ethet ju i kishit nga i ftohti, apo nga emocionet si patriot? Po, faktikisht, ne flamurin e Shqipërisë, por edhe flamurin e Kosovës, ne e valvitim kudo që shkojmë. Ndërkaq dita djeshme ishte ditë speciale, sepse sot ne festojmë, sot ne kemi fest gjithandej, si ju në Shqipëri, ashtu edhe neve në Kosovë. Kështu që emocionet ishin shumë të forta. Pa diskutim, por kur shikoni që koha është e tillë, moti i pafavorshëm për të qëndruar, sepse keni bërë edhe videon më pas që ka qarkulluar me flamurin e madh, grupi alpinistëve, era që frynte dhe i ftohti duke edhe që nga videoja, jo më ju që ishit aty në minus 10 gradë Celsius. Ka raste të tilla si kjo e kësaj here që ju shtynë dhe thoni që vetëm për flamurin do të ngjitemi në maj edhe do valvisin flamurin dhe do zbresin pas të poshtë? Absolutisht është e vërtet. Neve dje kishim një arsye shumë të fortë, shumë të fuqishme, edhe si që thash më sipër, dhe më thonë, sakrificat që bëm ishte vogël në krahasim me dëshirën e madhe që kishim që flamurin ton një dit si kjo, si dita djeshme të valvisim në një maje që është ikonike ndoshta në këtë pjesën këtu në malet e sharit. Kështu që knasje ishte shumë fishme e madhe. Sa sakrifica që bëmë. Ishte një udhëtim i vështirë, ju deshën disa orë për të ngjitur, apo jo? Po, dikur rreth 4 orë. Edhe për që di, unë nuk e prisja personalisht, edhe nuk isha marë, se këtëra ne për të ngjitur në për këto majat ku ka acar, ku ka dimer, ku ka akull. Gje nuk i mora këthetra tun, Astriti kishte marrë dhe kisha mjaft vështërsi edhe kishte edhe rëzik, do më thonë, të ngjitemi atje lartë, mirë po për kunder kësaj neve ishim të vendosë që të shkojmë atje dhe të valvisim flamurin tonë. E kemi valvitur për qef tonin edhe kemi dashtu që atë emocion që kemi pasën e në atë maje të ndajmë me gjithë shqiptarët. Gje dhe shofet e një vështërsi tjetë, gje keni marrë dronë me vete. Aty ka pas fry shumë erë, dhe mundon për ta komanduar në mënyrë aqë perfekte. Njëri nga ju komandon dronin. Kam përshtynë se është në gjatë, a i kje komandon? Po, duke që jemi nja i shkrimtari, dhe më thonë, tani i shofë. Falimderit për pytjen, po, sigurisht dronin e mbante në gjatë. Në gjatë është personit që ka një ori, dhe më thonë, për këtë instrument që në zakonisht e marim këta që shkojmë. Po. Edhe unë i thash në gjatë, i thash mos e
fillon me dron sepse ka erë, frynte erë jashtëzakonshme. Po duket, duket që nga vargjitja e flamurit. Era ishte jashtëzakonshme. Edhe i thash mos e nxjerr dronin sepse mund të kemi të lashe, kisha frikë që droni do shkoj lart, po nuk do të ketë mundësi, domethënë që të kthehet. Mirë, për çudi ishte një, domethënë droni funksionoi aq mirë edhe incizimet që kanë herë nuk dalin ashtu siç kemi qef, incizimi ishte pamje fantastike vërtet. Jo, me dhe pamje shumë bukur apo ato pak minuta që kanë ndenjur janë torture vërtet aty në erë. Minus 10 gradë. Po, pra po. Edhe mua më ka kap një majt mali të era, është një është e frikshme aty, domethënë, është shumë. Do të gjelim duket jeni apo kanë. Po. Asa ju njoh nga zëri. Po. E dini edhe vetë, ne i kemi dobësi, ne të tre sidomos, ne dobësi i kemi majet e Valbonës. Edhe po thuj se s'kemi lanë maje pa ngjitur në Valbonë. Edhe knaqësia është jashtëzakonisht të madhe, po unë duhet ta shprej një emocion timin, dje kam pas emocion shumë të madhe. Edhe knaqësia ka qenë jashtëzakonisht të madhe. Ne e bëjmë kudo që shkojmë, në gjati bile ai e bën... Dhe më thënë gjitje edhe jashtë Kosovës, edhe kudo që shkon e merë flamurin kombëtar me vete edhe gjithmon e shfaqë, dhe më thënë, e ekspozon. Êshtë knaqësi e jashtë dhe konçme. Ne bëjmë edhe me flamurin e Kosovës, që është e vërteta, knaqësimi kuri valisim të dytë. Edhe shkojmë në male edhe në këtu në region, të azam në male të Macedonisë edhe në male të Marit Zdi. A duket edhe të fotot edhe të kjo di që dje mos gaboj ka qënë që valvitën flamurin shqiptar e kishin edhe flamurin e Kosovës në vetë. Edhe kanë fort edhe kanë shtrënguar flamurin, ndërkoj që e shtrënguajt e mbanë sepse nëse do të alësonin ose nëse do ishin të ngullur qunat aty, edhe mund të kishte... Do fluturonin me gjithë flamurin. Por shumë duket... Duke ta që bukur dhe mesajë që ju keni përsia, sepse cunat e Alpeve, valvisin në grejtë flamurë. Bjeshkatarë. Bjeshkatarë, grejtë flamurë. Ne dje kishim dy flamurë. Kemi nxjerë dhe foton me flamurin e Kosovës. Flamurë tonin. Mirë po, kjo flamurin madhë, vërtet kishte pak, kishim frikë që do të na ikte prej duarve dhe është nërgonë në mjërë zakonisht. Po... Ka qenë një diçka e jashtëzakonshme dje, sepse në gjati thoshte që nuk e mbajt dot dronin me dorë, sepse kishte edhe u shpreh pastaj, tha, kur një jetë, tha, s'kam pas ftoft kaq shumë, si dje. Mi përkundër kësaj e bëri incizimin edhe doli bukur. I kanë ngri duart duke komanduar dronin. Po, dhe misioni duhet ta çonte deri në fund, duhet të cilte edhe këto pamje kaq të bukura. Kur televizor duket e lehtë, po. Po. S'ka lëviz fare dronin. Është dalli madh me gjithmonë. Cilat janë profesionet tuaja? Un jam pedagog në Universitetin Amerikan të Kosovës në RIT Kosovo thirrë. Në gjatë është biznesmen, është një nga pronarët e Golden Eagle, ndoshta nuk e keni ditur. Po. Ndërka që Astriti punon në institucionet shtetit. Ne këtë e kemi pasion, zoti Keli, duke të dhe vete keni këtë pasion. Të djeleve zakonisht dalim, në mon, e bëjmë për pikë qefit që i themi neve. Po pra, po, për pikë qefit, normalisht edhe kur martesa zgjatë, të djelen do me ikro, do me marë male. Po pra, po. Këtë argument ne dëgjojmë për ditë në familje tonë, kështu që... Edhe familje në time, është një dhe historitë. Gjithës i sot nuk keni nga t'jam bani, si duket edhe qështje të qënit pushim kam edhe familje, për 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 shakas. Ditë që kalohet në shkjo. Ta përësim Vadinin se si festoj sot, po? Zoti Keli, ne u thomë grave tonë, hajtini me neve. Vazhdimisht të thomë, u themi, po ato nuk vinë, që farfaj kemi neve. Ato nuk vinë se nuk kam best e kju, apo nuk vinë se nuk gjithin do të pakë. Gjithi ata e përpunë dhe vetë, iftojnë. Ju vini në regull me duajtë. Sa risk ka kur në gjithim i në maje, kështu që mund tjetë dhe kjo që dhënë ju. Mund tjetë. E drejtë, profitem nga rastit të pyesim si do të feston një ditën e sotë ma. Ne kemi lënë me këta dy shokë që të takohemi pas pak, do shkojmë dikun, sigurisht do pim pak, do qojmë bira dhe raki dhe ta festojmë si që duhet, është ditë me shenjë kjo për neve. Ne Kosovarët që është drejta, gjithmonë e kemi festuar. Edhe si që mund të keni vrejt, ne e quen dita e flamurit, ju e quenit dita e pavarësisë.
Më dhe ne, kështu e kemi qytë sot në ABC në mëngjesin, kemi qytë dita e flamurës, kemi dashë tjetë, jemi gjithë përfshirës, jo vetëm për Shqiprim, po dhe për Kosovën, ma dje, e kemi thënë aty ku janë gjithë shqiptarët, se ka dhe shqiptarët cilët janë jashtë këtyre dy shteteve, dhe mirë bërni, për shumë, shpia ime është e gjitha në Kosovë, vetëm unë jam Tiranë, dhe më gjithë një kanë ikë në Kosovë, po. Dhe më kanë bërë udhëtimin në të kundërt, sepse zakonisht janë dardanët që vinë në Vlorë, në sanë ne kemi shumë. E bëm, i këmbem vendet neve për ditë feste. Po, pra, po. Ju vini tek ne, ne vini tek ju, kështu që... E, pra ndaj ju urojmë... Do t'i keli, duhet t'i bëj një kompliment. Më thuj. Unë ndëgjoj se unë jetoj në Prizren vetë dhe... A ti dëgjoj radion. Dhe punoj në Prishtin që do t'i të shkoj. E dëgjoj radion. Po. Edhe ajo, a emisioni pa timon ose me timon, me dy timon duke. Me dy timon. Pa timon. O, zot timon. Që ta është pa timon farë. Do të kemë parasysho, do mere me shumë duke. Pa timon nga së makinë. Kështu që ju dëgjoj me shumë knaqësi edhe më pëlqen shumë emisioni. Ju përqafoj, ju përqafoj. Ju uroj gjithë mirë. Përshëndesim shumë edhe zotin Astrit. Përshëndesim shumë. Gëzuar edhe një herë, gëzuar. Doja të në fakt përshëndesja dhe zotin Astrit Krasniqi, të cilin për shkak një problemi teknik nuk e patëm dot, po do ta kishim shumë kënaqësi që ti ishte. E përshëndesim gjithsesi. Të gjitha Astrit, me të drejtën. Edhe jo vetëm Astrit, edhe gjatin. Atëherë, nga Sajmir Pirgu, rrjedh në këngë e digjerimit.